Ka disa muaj që reperi dhe modelja ruse, Ariana Direi, i dhan fund lidhjes së tyre dhe duke se tashmë do të kemi një romans të re për Don Johnin. Së fundmi ai ka postuar në Insta Story një video të shkurtër, ku duket një buxhet me trëndafila dhe shumë tullumbace të kuqe, duke ngritur kështu dyshimet për një lidhje të re të tij. Por nuk tregohet asgjë më shumë. Rikujtojmë se gjatë kësaj periudhe Don Johnny ka qenë shumë i angazhuar me projekte dhe koncerte muzikore. Kënga e tij e fundit me titull Katile numëron miliona klikime.